Në fshatin Damjan, rruga që mban emrin pashtriku nuk është në gjendje të përshtatshme, thonë banorët. Gjemail Qevani, banore asaj lagje, tha se kjo rrugë lidh një numër të konsiderueshëm të shtëpive dhe përpos që u shkakton vështirësi për qarkullim. Gjatë kohëve me reshje, rruga është e rrezikshme. Po te sa ekziston? Ta emra si këmë gjitë unë, kanë gjitë komuna. To tablet i ka shkip komuna, aja din që unë rruga. Dhe din se cëla është asfaltuar në cëla sort. Po një rrugë 50 metrash. E ka shtru tjera për, vish për një familje, ka 200-300 metra, 300-400 metra, vish për një familje. Tu në dëmët shtepi jemi, dëmët familje jemi. Kjo më shëtë ujë, jenë ujë pesë, në ardhe drejtë të portë, kalon ujë. Nëse më bua dhima që së interesohen vetë me hek ato ujë të kajtë, bua në ato kajtë. Që shtë kemi vërsh, të sposh të regoa atje ne, për fëmi. A shumë rëziko për fëmi atje, se mund të shëtë mi jam rrë para kje aeroportë. Për më shku të kujtari, më kanë thonë me bon termini. E këmë bon me lënë termini, me numër telefonin, me adresë, më kajtë, se më ka thirë së da ditë këkush. E në lagjën e lejzajve gjendja rrugëve që ndronë e njëjtë. Qamil Duraku, banori fshatit, thotë se kjo rrugë mund së ndalje në atë kryesore, e po e njëjtë a lidhë shumë shtëpi. Gjendja rrugëve të shërën, pikë saj rrugëve, shkën të poshtu, i ka dhe 150 metra, 200 metra i ka. Që kon rrugë, që e kanë shërgju këtë këtë umri. Që to treja të ishë pëjshe, që i lidhë që to. Tu e lidhë këmërën të poshtë edhe një, diko një 30-40 shpipu. Ko që në kuha dimi që ka me të lirë, nuk asë dhjerë kush me të lirë, duhet vetë me të lirë me ka tënja. Ata thanë që kërkojnë një zgjidhje për këto gjendje, sepse nuk po ja dalin të frekuentojnë këto rrugë si pas nevojave të tëra.